duke po që është një numër i madh i punësuarve brenda kompanisë, ne kemi kërkuar një pog, një rritje poge solide prej 100 euro dhe shujta e cila ju takon çdo punëtori në botë. Që punon në institucion. A pres një orë që të realizohen këto? Ne me... Keni pas në një takim së fundmi masaj proteste me kryeshefin? Apo do të protestoni tutje, do t'i ashpërsoni masat e juaja sindikaliste, apo si do veproni? Sigurisht që do t'i... Nuk kisha kalu në këtë pjesën me i ashpërsu, mirë po do të protestojmë, do të mbajmë edhe griv, qëllimi jonë është me i ngrit pogën, qëllimi jonë është me i plëcu edhe disa kushte tjera që jenë të domosdoshme për funksionimin tonë të teren. Ju i keni cekur disa nga këto, sepse ju operoni në teren që keni mungesë të hapsirave dhe për nevojat juaja bazike, që ufshin tualetet e improvizuara, mungesë qasjes e ujit, apo jo, qëfar tjetër? Kemë shumë telashet ma, këto janë ma të voglet. Cilat janë ende ma urgjente? Janë edhe disa tjera ku kompania do tjetë ma e përgjeshme ndaj qytetarëve. Sepse çdo vendim i kompanisë, i cili nuk është i mirë për qytetarët, atëherë na ballafaqohemi me qytetarët.